Se mund të shpëtojmë, por duhet të arrim në sipërfaqe përpara se të perëndojë dielli. Do krijoj unë një rrugë të shkurtër. Mbahuni fort. Udhëtimi do të jetë i vështirë, por shumë i shpejtë. Djeli pothuajse është zhdukur. Nuk mendoj se guri koralor ka fuqi të mjaftueshme për të shëruar dy magji. Por mos u shqetëso, Tresa. Mamaja jote do të jetojë. Faleminderit, princesh. Jemi shumë krenare për ty, Leila. Çfarë po ndodh këtu? E vërtet. Kjo është pamja e saj përfundimtare, Suzanne, siç tha zonja Faragonda. Leila, sakrifica jote për mbretreshën Ligjea të ktheu të gjitha fuqitë tua urime për këtë. Po, por, por çfarë? Çfarë ke? Unë akoma s'mund të shikoj. Kam akoma errësirë në sytë e mi.